Arti gatimit. Pastiqe me djath. Për këtë recet në nevojiten makarona spageti, vez, qumësht, djath i bardh, djath parmigjan i grir, pak gjalp, krip dhe piper. Gramaturat e recetës i gjeni tek faqja artigatimit.com. Filloj me përgatitin e pastiqes. Në një qelqi, thyen vezët dhe i rrahim. Në hapin tjetër, shtojmë djathin e bardh duke e grirë sipër. Sigurohemi që nuk ka pjesë të mëdha djathi, i trazojmë mirë së bashku. Më pas, shtojmë dhe kripën. Abonohuni në kanalin tonë në YouTube. Kliko pi abonohu dhe do të njoftojeni të parët për recetat e reja. Më pas, shtojmë dhe pak piper. Në fund, shtojmë dhe qumështin e ftohtë dhe e trazojmë. Ndërkohë makaronat i zjejmë për rreth 5 minuta. Marrim jenë dhe i lujmë i gjalpë. Kudhojmë makaronat dhe i shtojmë në enën e qelqit. Hedhim në të masën e përgatitur. Si përhedhim të bajgjalpi dhe djath të grirë. Vendosim tavën të piqet në furrë në nxehtësinë 220 gradë Celsius për rreth 30 minuta. Më pas e fikim dhe lëm pastiqën në furrë për rreth 10 minuta. E nxjerrim dhe lëm të ftohet pak. E presim në copa dhe shërbejmë. Pastiqën mund ta shërbejmë dhe si pjatë të vetme. Ju bëftë të mirë. Vizitoni faqen artigatimit.com. Në të gjeni shumë receta dhe këshilla mbi gatimin.